Sério, bom vídeo no YouTube. Sério, bëj? Po, në japër. Unë zakonisht i kam bërë japë për japë. Po, kur shkoj me pushime, i lënë qik njerë në muaj. Kur të ndesha, jo fare, se bëj, po, më vete njerë në muaj, për shumë, se nga që dalim dhe lëvizin shumë dhe... Po, gjë ajo të që të pëlqem shumë të bosh, po edhe kore një se bën, qas më e mëj preferajo të. E me grepa po me shtiza? Po, po, edhe. Me grepi, se, nuk është grepi? Grepi. Kam thënë gjithmonë që pasioni imi parë është grepi. Nga papuqët nga këto. Më shumë më pëlqejnë kur bëj punoj me shtiza për shumë. Gjëja më e bukur që bëj është kur bëj kompletet e bebeve. Ah, e po shtiza që thoja, o shtiza me peshtiza që dhe të nga me... Me peshtiza qorapet. Në fakt, në këto shtizat unë i kam gjarë më masë time, se më majime i punonte shumë shtizat. Grepi nuk e dinte, por shtizat i qante dhe ajo, dhe unë i kësha shumë qefë kërë i punem me shtizat. Kërë kam qënë e vogël, kështu, 90 vjeqe, dojnë të punoni me shtiza, edhe kishim ca gosht dhe ashtu të më dhaja, edhe i bënim si form shtiza edhe punonim. Më dhe gjej mënyrë. Gjej mënyrë për të mësuare. Pastaj më marrin me pa që unë i kisha qef këto dhe të gjitha ato shtiza që kia mua për të vazhduar pasionin e saj me shtiza. Ku ishte dhurata më e bukur që të bëri këtë vit, Lili? E, nuse e vajtë tim edhe e më bëri një dhurat, më sodhi një klof me shtiza me grepa. Ta do të më bëri dhurat sepse ajo di që dhe unë i kisha shumë qef këto. Bile të nga këto grepat që kam kështu, ja kam se edhe vajzës të që të mësoj mbesa, se kisha shumë një kusti plot me grepa dhe me shtiza. Ja kam se edhe këtyre, vajzës edhe mbesa që të punojnë e këto. Mi që ja hapë tani këto grepa, tani mërë dhe një këshu një pytje me këto. Tani, kush është më mirë për të mësuar më këto nga këto? Kush është më mirë që të punosh mirë? Unë për shumë këto, e kam rejtë 6 euro këtë grepin. E kam rejtë mirë, është mirë, apo shumë e kam rejtë? 6 euro, si shumë më duke, ma nësë kam le asë i e grep 6 euro. Po, si kur në shekur, apo ja? Nuk është shekur, janë gjitha alumini janë to, vetëm që janë të njërëzë me boja, si që është ky. Atër, kush është më ideali? Më ideali nuk e ti këtu, janë ta grepa që janë kësu, që kanë që në kote në verit, nga të të holët. Në verit, që në bëjmë në va? Mje, tashi, ja kanë dalë të tjetë, dhe këto janë shumë të bukur, dhe këto që kanë dalë, tashi. Janë shumë të bukur, dhe këto. Unë, tashi, nuk i më gjendë të tështë, tashi, jam të vajza me pushime, por, kur të vete në Itali, do t'ju tregoj grepat, bile se kanë shpjeguar dhe aty, që grep për mua do ngellin ato që janë hekur komplet. Hekur komplet për të? Si, ashtu janë ato, nuk janë kështu të alumine. Që janë të ngjyrosur. Nuk janë të ngjyrosur, ato janë të mamë grepa. Pse se këto të ngjyrosur të prishin punën, në? Jo, nuk e prishin punët, po vetëm sa i hikon këtë, po punove shumë. E pra, ato përse mi prishet boja këtu, dhe përsa i... Po prap, punojnë ato, prap, nuk është e prishet, punojnë. Po grepat në mirë janë ata. Që ose me shikonin kur kam bërë ato centrot, me ato grepa që kam punuar. Biles edhe vanë që kam larkë, dhe kam në Australi, edhe ajmë ka dërguar grepa nga ato. Nga Australia e lëke? Nga Australia më dërguaj grepat. Pasione kja shumë të ma pasione. Po, shumë, shumë. Pra ti, një gjë që duhet të themi është që ti jo vetëm se punon, po mbledhë dhe veglat. Unë kam aj shumë grepa dhe shtiza, kam shtë të them. Po me suvajkën, lidhja me suvajkën? Edhe me suvajkën e kam sot ata një vonë, kur isha në... Po suvajkë, si mund të themi në dialektet tjetër? Suvajkë që e të ajo, ose na veta në italisht. Po në italisht, po në të tjera. Në të tjera, kështu, suvajkë. Shumë e vështira, jo? Ajo, shumë e vështira, do një përqëndrim të jashtë zakonë, që mund kam bërë. E gjë që të kanë gjenë më të... Ma kene këtu... Kusush, gjë që të kanë gjenë më të nga ty për të bërë... Ja, e më qëndite me... E, me shtiza nuk kam bërë me... Kështu po do të apëm një ditë bashme që jam këtu. Pun kryqë, pun shkopë, pun zingjiri, thoshtë që ma tërë në kohën tonë. Po do të apëm dhe atë, do të apëm se ma ka kërua gjithmonë vajza që të bëj një video me qëndistje. Shiko se janë një palvat lejlat e bufe janë koridor, në balkon. Atje ke, kam varun atje. Te bufeja atje. Te zeza.
praktikisht edhe nuk kam punuar shumë me suvajtën, por vajzës i kam bërë një komplet, edhe një komplet ja bëra djalit për dhomat. Një djalit, një vajzës, ja kam bërë me suvajtë. Suvajka praktikisht ka një ditë të mirë, sepse... Ndemi një ditë tjetër, nuk e kohë parë. Nuk e dritë. Suvajka ka një ditë të mirë për shumë, që nuk ka nevojë të ngrihet, sepse është puna e tillë që shtrëngohet. Edhe kur lahet vetëm lidh në legen me ujë, me pak ilaç, edhe nxjerr ashtu të kullojnë dhe nuk ka nevojë fare për hekur. Centro. A më tasë gjithë të suvajkën? Po ku i ka ato të vajkës të? Centro. Këto i kam përkësu për... Këto që janë sot vogla, kur kam përpajnë e... Kur kam përpajnë e vajzës, ja kam bërë për të vënë filxanat e kafes, për, ser, për servirë godat e ujt e këto. Sa bukur që duket kjo? Që është më deli shumë i bukur. Jo, kjo është më bukur, më ulqe më shumë kjo është më bukur. Kjo është fine, këte kam punu me një fjetë turke, me të thënë të drejten, nuk e përdor të fare këtë fjetë turke. Këte kam përvetë... E, dhe më thënë do të thetë, ke i kujdes për sytë këtu. E, kam përdor vetën kërë bëjë suvajkën atë. Kam qef ta punoj, po nuk e bëjdo. Nuk e ditë se. Sa lo fje qojnë të oqit, po shumë në qofte do të bëjë njëri grepë, si do të kjo është fje pambuku. Po kjo? Kjo është bobin turke, në numër 20, gjë si fje ndryqme. E dhe shumë e buku fine. Ta mbyllim tani? Po, e mbyllim. Ka ndonjëherë në një pyetje? Në qofë se nuk kam më pytje, më të ndikni, në bazë të ditë është lajë. Të djelën? Të djelën, kemi pushim. Në.